Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka dalë me një njoftim zyrtar për zgjerimin e grup moshave të grave për despitimin e kancerit të mitrës. Nëpërmjet një video mesazhi, Ministria e Shëndetësisë Evis Sala tha se në Shqipëri mosha mesatare e diagnostikimit të kancerit të mitrës është 53 vjeç, çka tregon qartë se despitimi duhet të fillojë më herët dhe të mbulojë një periudhë më të gjerë rreziku. Sot bëm një hap të rëndësishëm për shëndetin e grave dhe për të ardhmen e shëndetit publik në Shqipëri, bazuar në të dhënat shkencore, situatën epidemiologjike në vend, rekomandimet e Bashkimit Evropian dhe në strategjinë globale të Organizatës Botërore të Shëndetësisë për eliminimin e kancerit të qafës së mitrës, vendosim të zgjerojmë fashën e grup moshës për depistimin e këtij kanceri me testin e PV nga 40 deri në 50 vjeç, në 35 deri në 55 vjeç në kuadër të programit kombëtar të depistimit të kancerit të qafës së mitrës. Në Shqipëri, mosha mesatare e diagnostikimit të kancerit të qafës së mitrës është 53 vjeç, çka tregon qartë se depistimi duhet të fillojë më herët dhe të mbulojë një periudhë më të gjatë rreziku. Për të bërë këtë program sa më të aksesueshëm dhe efektiv, çdo vit gratë e kësaj grup moshe do të marrin mesazhe njoftimi, kujtes në telefon celular përmes SMS informuese që do t'i ftojnë gratë të drejtojnë pra qendrës shëndetësore ku janë të regjistruara për kryerjen e testit HPV dhe marrjen e informacionit të duhur nga personeli ynë shëndetësor. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale vijon mëtej duke thënë se ky është një shërbim publik i siguruar dhe garantuar falas për të gjitha gratë e grup moshave specifike.